Në një kohë kur kërkesa botërore për karburante është ullur si pasoj e pandemis, industria hidrokarbureve në Shqipëri ka shënuar rritjet e importeve, edhe në vendin thonë konsumi shullur në djeshëm gjatë kësaj periude, ndikuar nga ndalimi për një periud të gjatë kohë i transportit publik dhe kufizimeve të levizjeve të automjeteve ndërmjet qyteteve. Me gjitha të importuesit kanë zjedhur të shfrytëzojnë qpimet e ulltët të naftës në tregjet botërore për të kryuar rezerva. Për 10 muajt e partë të vitit, vendyën importoj 436.000 ton karburante, me një rritë e prej 8.000 ton kundrejt kundrejtë njëtës periudhë të dhe një viti më parë, sa si që kap një vlerë importi prej 218 milion eurosh. Nga në tjetër, dritoria doganave raportoj një rënje importesh për pjesën tjetër të malrave të akcizës. Pandemia ka ndikuar në rënjën me 5.7% të importeve të kafes dhe 8% për importet e birës, edhe më e thel ka qënë rënja importit të cigareve, Me rreth 11% më pak krahasuar me periudhën janar-tetor 2019, rënja e kërkesës për duhan dhe produktet e tjera i atribuohet masave kufizuese e dhe të periudhës së karantinës dhe rënies së përgjithshme të të ardhurave të qytetarëve.